Integriteti është një nga virtytet më të larta që mund të karakterizojë një individ, por vlera e tij shumë fishohet nëse mbartet nga një institucion. Megjithatë, termi integriteti i shërbimeve publike është pak ose as pak i njohur në Shqipëri. Pavarësisht kësaj, qytetarët kërkojnë elementet përbërës të tij, si transparenca, etika dhe ndershmëria. Këto instrumente janë shumë të rëndësishëm në kuadër të luftës antikorrupsion, pasi për më tepër mitigojnë rrisjet brenda organizatës dhe synojnë ta bëjnë organizatën më të përgjegjshme, më transparente dhe llogaridhënëse karshi qytetarëve. Me synimin kryesor nxitjen e përgjegjshmërisë dhe transparencës publike, Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim nisi punën me 10 institucione publike në kuadër të projektit Forcimi i Integritetit për përmirësimin e shërbimeve publike, mbështetur nga Ambasada e Suedisë në Tiranë. Punonjësit e këtyre institucioneve morën pjesë në një seri trajnimesh të njëpasnjëshme, të cilat shërbyen si hapi i parë për ndihmën në ndërtimin e burimeve të qëndrueshme brenda institucioneve shtetërore, duke përmirësuar kapacitetet dhe aftësitë e funksionarëve publik. Ky është udhëzuesi praktik për metodologjinë e vlerësimit të riskut të integritetit. Përmes këtij udhëzuesi, punonjësit e institucioneve publike u orientuan në hapat që duhet të ndiqnin për hartimin e planit të integritetit dhe për realizimin e vlerësimit të riskut të integritetit. Thënë më thjesht, ata u njohën me shembuj të praktikave të mira për ruajtjen e integritetit dhe njëkohësisht me mënyrat për të shmangur konfliktet e interesit. Mes 6 institucioneve publike që ju zhvilluan planet e integritetit, ishin edhe institucionet e drejtësisë së re. Duke qenë në fokus të interesit publik, puna u përqendrua në forcimin e integritetit institucional përmes planeve të integritetit. Si rrjedhoi e planit të integritetit, veprimtaria e Këshillit të Lartë të Prokurorisë është përmirësuar veçanërisht në drejtim të respektimit të parimeve të transparencës proaktive, llogaridhënies dhe standardeve etike. Rritja e kulturës së integritetit brenda Këshillit të Lartë të Prokurorisë do të rrisë më shumë besimin e publikut tek ky institucion, tek sistemi i prokurorisë dhe tek drejtësia në përgjithësi. Por planet e integritetit nuk ishin të vetmet ndërhyrje të projektit. Përveç tyre u hartua gjithashtu kodi i sjelljes për administratën e parlamentit, një mjet i rëndësishëm për rritjen e transparencës dhe etikës në punën e institucioneve legjislative. Përmes ekspertizës më të mirë, u hartua kodi i etikës për gjykatën kushtetuese, i pari i këtij lloji për këtë institucion. Projekti ndihmoi në dhënien e asistencës teknike për kontrollin e lartë të shtetit, për rritjen e transparencës, parandalimin e korrupsionit dhe menaxhimin e mirë të financave publike. Një ndërhyrje thelbësore ju ofrua edhe Departamentit të Administratës Publike, me hartimin e manualit për rregullat e etikës në administratën publike, si edhe 2 akteve të tjera rregullatore që kanë ndikim konkret në përmirësimin e punës së përditshme të punonjësve të institucionit. Do të rrisin ndjeshëm integritetin dhe besueshmërinë në administratën publike. Integritet dhe besueshmëri që është shumë e rëndësishëm për vetë faktin që gjithë proceset administrative kanë në fokus qytetarin, rritjen e besueshmërisë së tyre, ku me veprimet dhe mosveprimet, ky administrat nuk duhet të cënojë në të drejtat dhe interesat legjitime të këtyre qytetarëve që presin nga ky administrat. Kjo ekspertizë ishte edhe në qendër të vizitës studimore në Hag, me takime të niveleve të larta, institucione të tilla si Akademia e Hagës, Ministria e Brendshme, Prokurori Publike dhe Bashkia e Amsterdamit. Në kuadër të këtij projekti, IDM-ja me asistencën e një eksperti të Transparency International hartoi një instrument metodik që është Indeksi i Integritetit Institucional, i cili u pilotua në monitorimin e planeve të integritetit për 4 institucionet përfituese të projektit. Nga ky ushtrim monitorimi rezultuan që nga 5 fushat e vlerësimit, të cilat janë transparenca, transparenca proaktive, llogaridhënia, meritokracia dhe standardet etike, 3 fushat më problematike që paraqiten institucionet në zbatim kishin të bënin me standardet etike, meritokracinë si dhe transparencën proaktive.
Jemi mësuar të shohim eksperimente sociale me qytetarët në rrugë, por a e kishit imagjinuar ndonjëherë që këtyre eksperimenteve t'i nënshtrohen 10 punonjës shtetëror dhe jo vetëm në një, por në 3 sfida të tilla. Këto eksperimente kanë për qëllim të analizojnë dinamikat që ndikojnë në vendimarrje dhe etikën profesionale brenda administratës publike. Punojësve ju dhanë raste hipotetike për të parë sjelljen e tyre në raport me shkeljen e ligjit, korrupsionit, konfliktin e interesit e të tjerë. Ne si organizate shoqërisë civile kemi synim që të vijojmë përtej zbatimit të këtij projektit me asistencën teknike për institucionet publike në vend në artimin e këtyre instrumentave të integritetit, por jo vetëm, por për të vijuar edhe me ciklin e monitorimit, në mënyrë të tillë që t'i bëjmë institucionet më të përgjegjshme dhe më llogaridhënëse ndaj qytetarëve. Besueshmëria dhe qëndrueshmëria janë 2 elementët kyç në mirë funksionimin e një administrate publike. Por ato nuk mund të jenë të tilla pa një kulturë të re pune, të orientuar drejt transparencës, etikës dhe përgjegjshmërisë.